University of Prishtina, Dema, Mayor of the City of Prishtina, Mr. Ahmeti, President of the Kosovo Chamber of Commerce, Mr. Rukici. Yeah, please, can we go in direction of translation? Thank you. Dear Head of Austrian Development Agency, Ms. Horina, first of all, we would also like to congratulate Ms. Horina coming to Kosovo and starting with a mandate as a head of Austrian Development Agency in Kosovo. And last but not least, Horina, të cilën dua ta falenderoj për ardhjen e saj në Kosovë, pra Horina është kryetaria e ADA në Kosovë. And last but not least, representative of EU office in Kosovo, Ms. Franke. Dhe e fundit dhe jo më pak e rëndësishmja, zonja Franke, zyrtarja ose më saktë përfaqësuesja e Bashkimit Evropian në Kosovë, zyrët Bashkimit Evropian në Kosovë. Ladies and gentlemen, following us in live streaming session from all over the world, good afternoon. Atëherë edhe një herë, mi mbrëma zonja dhe zotrin të cilët në ndiqni live anë mban botës. My name is Efka Heder, and it's my great pleasure and honor to greet you all in and from the lovely premises of the University of Prishtina, the oldest university of Kosovo, and I'm using this opportunity to congratulate the University of Prishtina, the big birthday, the 50th years of operating in the field and promoting higher education. And I am greeting you all in the name of the project, Aligning Education and Training with the Labor Market Needs, ALE2, project funded by European Union with co-funding of Austrian Development Cooperation and implemented by Austrian Development Agency. Atëherë unë quhem Efka Heder dhe është nder I madh dhe kënaqësi njëkohësisht për mua që të jem në Universitetin e Prishtinës, pra universiteti më I vjetër në Kosovë. Emri I projektit cilin do shqyrtojmë ditën e sotme ose rreth cilit do flasim është pra zhvillimi I arsimit dhe trajnimit në përputhje me nevojat e tregut të punës. Dhe kjo nisëm merret në kuadër të projektit financuar ALE2, projektit të Bashkimit Evropian, së bashku me ADC dhe e cila do vihet në zbatim nga ADA. Fully implementing COVID-19 measures, today's event is organized with the support of digital technology. As we are going live, today's event will be translated consecutively, and the voice you're just hearing in the translation, the live stream sessions, is the voice of Mr. Papa. Mr. Papa, thank you very much for the translation. Thank you all. Pra, duke pasur parasysh dhe kushtet e pandemisë, gjithë ky organizim do zhvillohet fal mbështetjes së teknologjisë. E gjithçka ajo që po dëgjoni duke u përkthyer live është me anë mbështetjes së përkthyesit Redi Papa. In these heavy and uncertain times, it is confirmed again and again that the most valuable resource are people. And for that reason, our future is in our schools today, and this is the fact when all of us we need to be aware of. Paçka se jetojmë kohë të vështira dhe të pasigurta, edhe një herë vlen të theksohet se burimi më I rëndësishëm janë njerëzit. Dhe se e ardhmja është klasa. Wise men said once, when right people gather around the table, problems become opportunities. Një I mençur dikur ka thënë, kur njerëzit e dur mblidhen në vendin e dur, atëherë gjithmonë gjenden mundësi. And this is what you are witnessing today. Dhe kjo është sigurisht ajo çfarë po dëshmohet edhe ditët e sotme. Visionary leaders of 3 institutions, leaders of 3 different sectors, pra drejtues të 3 institucioneve kryesore, today are expressing their strong commitment for structured cooperation in triple helix model through cluster hub
with the name Up for Competitiveness, or University of Prishtina for Competitiveness. Janë mbledhur pikërisht ditën e sotme për shprehur zotimin dhe mbështetjen e tyre për këtë trinom bashkëpunimi, e thënë në gjuhën angleze Triple Helix Model, përmes Cluster Hub, në mbështetje të industrisë, supporting Kosovo in the way towards Industry 4.0, pra duke mbështetur Kosovën në drejtim të teknologjisë 4.0 and towards the smart specialization and smart society. dhe gjithashtu duke çuar drejt të specializimit smart dhe shoqërisë smart në thonjza. Later on, my colleague Dr. Goyani will tell you more about the structure of the cluster and its objectives. Më vonë, kolegu im Zoti Gojani do ju shqyrtoj më hollësisht pra këtë trinom. We are also witnessing something else today. Gjithashtu jemi dëshmitar të diçkaje tjetër pikërisht sot. That sustainability means building on prior developments. Don't forget them with the project closure, and be ready to take extra mile with every step forward. Qëndrueshmëria do thot ti paraprish zhvillimeve dhe të jemi gjithmonë një hap më përpara. Building further on what is achieved in the project ALED 1, through ALED 2 we are moving in the direction from project to process. Pra ajo çfarë nuk kupton zhvendosja nga projekti ALED 1 tek ALED 2, e thënë në fjalë tjera mund të themi është lëvizja nga projekti I dytë në një proces. We are happy to share with the respective audience here in the home of University of Prishtina, but also worldwide, what was once the vision 3 years ago, now it's a step towards the putting it into the practice. And allow me to congratulate to 3 founding partners with this respect. With this sentence, I'm finishing my address, and I'm kindly inviting Ms. Franke, EU office in Kosovo. Ms. Franke is the Deputy Head of Cooperation at the EU office in Kosovo. Ms. Franke, it's your turn. Atëherë ju lutem lini t'ju të ftoj zonjën Helen Franke, cila është zëvendëse e zyrës bashkëpunimit të Bashkimit Evropian në Kosovë. Okay, thank you. Can you hear me? Because Faleminderit, ta më dëgjoni? okay. So thank you, first of all, for the invitation and for allowing me to connect online, of course. I'm very glad to be here virtually, representing the EU office in Kosovo, but also our joint EU project together with the Austrian Development Agency. So as you know, ALED 2 is a major EU investment with the aim to help Kosovo improve the education system and align it with labor market needs. I know you all know this already, but I think it doesn't hurt to recall the figures. According to the labor force survey last year, unemployment was 26%. Inactivity rates are quite staggering in general at 60%, but for women, they're extremely high at 79%, almost 80%. So there are many issues linked to this problem. The large informal sector, of course, which is around a third of GDP. This affects labor market outcomes. The low enrollment in preschools is another major issue hindering women to enter the labor market. However, according to several surveys, the lack of appropriate skills is one of the main problems encountered by Kosovo businesses in their recruitment efforts. And so that's why we're here. The skills gap is significant, as you know, and it's not only related to specific technical skills, but also to soft skills, core competences that should be taught throughout the education system in Kosovo, whether we're talking pre-primary, primary, secondary, vet education, higher education. So the current extraordinary situation that we face with the pandemic worldwide really has brought with it some new and serious challenges. So we need to act fast and use all possible innovative solutions to support people, especially youth,
in facing a challenge that we really don't know much about. So the EU office has mobilized already an express financial assistance of 168 million euros so that Kosovo can cope with the adverse conditions created by the pandemic. This includes 127 million euros in loans and grants that will be paid directly to the Treasury account and can and should be used for all needs related to the ongoing socioeconomic crisis, including education, of course. But apart from this emergency assistance, the EU has been continuously supporting Kosovo in education under what we call IPA 1 and 2. That means our support to Kosovo from 2007 to 2020. We have invested 85 million euros just in education. And all this is because we believe a high-quality education is a necessary precondition to a more developed and prosperous economy and society. So this is the second year of implementation of ALID 2, and in the context of this action, the University of Prishtina is expected to play a critical role in reforming itself with a goal to produce knowledge and skills that are necessary and relevant for Kosovo's labor market. Knowledge and skills equal to those produced at European level, which is a basis for students to pursue the careers that they wish to have, but also an opportunity for them to be able to adapt and retrain themselves if necessary throughout their lives. This is what we call lifelong learning in the EU. So it's for this reason that today's event is such an important moment for Kosovo. It's the first step towards the introduction of structured cooperation modalities through the establishment of this education cluster hub in the University of Prishtina. So the initiation of the cluster hub is in line with the European Skills Agenda. It will significantly enable the alignment of education and training with the current and future needs of the labor market. And by signing this MoU today between the University of Prishtina, the Chamber of Commerce, and the Municipality of Prishtina, Kosovo is taking a significant step forward for its economy and society, but also in terms of alignment with the latest EU trends. So we're very proud that an EU-funded project has engineered such an innovative action that, if implemented and sustained, can bring about important changes in Kosovo's labor market. So finally, I would like to thank ADA for sure and the University of Prishtina for the good cooperation and for initiating this much needed action. I would also like to congratulate the Municipality of Prishtina and the Kosovo Chamber of Commerce for being here as signatories to this MoU. Your contribution is really essential to the success of these efforts. So thank you for your attention. Ms. Franken, thank you very much for your address. It is my honor and pleasure to invite Ms. Horina to address the floor from the name of Austrian Development Agency. Pra, është nder për mua t'ju prezantoj me zonjën Sandra Morina. Sandra Horina. Good afternoon, dear ladies and gentlemen. Zonja dhe zotrin. Dear Rector, Mr. Dema. Zoti Dema. Dear Madam Vice Rector, Ms. Berisha. Zonja Dear zëvendësore Mayor Berisha. Ahmeti. Zoti Ahmeti. Dear President of Kosovo Chamber, Mr. Rakici. Dhe zoti Rakici, pra kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës. Dear Directors from Nderuar drejtor Municipal nga Bashkia, Education Departments, nga departamentet e arsimit, school representatives, përfaqësues shkollave, colleagues from ALE2 project, koleg nga projekti L2 and all other international and national development partners dhe gjithashtu dhe partnerët e tjerë të këtij projekti, that are following this event online. Të cilët janë duke na ndjekur online në këtë eveniment. We are gathered all here today, Ne jemi mbledhur këtu sot virtually and physically, si fizikisht po ashtu dhe në mënyrë virtuale to mark this important event, për shënuar këtë ngjarje madhështore. namely signing of Memorandum of Understanding for Cluster Hub Përkatësisht në shkrimi i memorandumit të mirëkuptimit. Between the University of Prishtina, Municipality of Prishtina, and Kosovo Chamber of Commerce. Pra mes
pikërisht Universiteti i Prishtinës, Odës Ekonomike dhe Komunës së Prishtinës. You will hear more about the impact and importance of this event from the signatory parties of the memorandum. Ju më shumë do të kuptoni rreth këtij projekti, rreth palëve nënshkruese të këtij And also projekti. from our team leader, Ms. Heda. Dhe gjithashtu nga udhëheqësi i grupit ton, Zoti Eder. However, I would like to stress that we are very proud and honored to be involved in the facilitation process of the preparation and signature of this mechanism. Ne jemi të nderuar për faktin që po marrim pjesë në shkrimin e këtij projekti. Namely, Cluster Hub of Kosovo, as also Ms. Franki mentioned, is reflecting European and international best practice and experience. Cluster Hub, pikërisht në kuadër të projektit Cluster Hub, reflektojnë praktikat më të mira si në rrafshin evropian, po ashtu edhe në rrafshin ndërkombëtar. In terms of defining roles, responsibilities and operational procedure. Pra pikërisht në përcaktimin dhe vënien në zbatim procedurave operacionale. And this particular instrument is taking into account realities on the ground. Dhe ajo çfarë bën të veçantë këtë projekt është se ai bazohet pikërisht në atë çfarë zhvillohet në praktikë. Namely the specific structures and the realities, institutional realities of University of Prishtina and the higher educational sector of Kosovo. Dhe I kushton rëndësi të veçantë pra aspekteve të cilat zhvillohen në Universitetin e Prishtinës dhe në tërësi në sistemin arsimor të Kosovës. Dear ladies and gentlemen, Të nderuar zonja dhe zotërinj, this is my first public appearance kjo është today. takja ime e parë në publik. And I'm very especially delighted that it is in the educational sector. Dhe jam me gëzuar që kjo dalje është pikërisht në një çështje e cila lidhet me arsimin. I would like to reiterate Austrian continued commitment and support in the improvement of educational sector of Kosovo. Vlen të përmendet dhe dua të falenderoj pra mbështetjen e vazhdueshme të Austrisë në për sa I takon ditës së zhvillimit të arsimit në Kosovë. In terms of both adoption and improvement of policy framework and strengthening mechanisms of quality of education. Pra si në përshtatjen e mekanizmave ashtu dhe në forcimin e cilësisë së arsimit, duke përshtatur ato me nevojat e tregut. And aligning all this, or let's say adopting all this to the needs of the labor market. Pra duke përshtatur me nevojat e tregut të punës. Dear ladies and gentlemen, Të nderuar zonja dhe zotërinj, human capital is the most valuable asset for Austria kapitali njerëzor For dhe European Union burimet njerëzore janë and for any country that is having a smart and sustainable economy. janë kryesore për çdo vend I cili kërkon një ekonomi sa më të qëndrueshme. Pra kapitali njerëzor është kryesor. We are particularly committed to this project Ne jemi veçanërisht zotuar për të parçuar deri në fund këtë projekt, because it is, or let's say to this activity, ose më saktë këtë aktivitet, because it should establish a bridge between the academic society and the needs of labor market. pra më saktë krijon një ulëse mes nevojave të tregut të punës dhe akademisë. Before coming to this event, I read the latest progress report of the EU, Përpara se të vija në këtë eveniment, kam lexuar raportin e fundit të Bashkimit and Evropian. I've seen that Kosovo has the highest rate of very young unemployment, Dhe ajo çfarë educated people. vura re në këtë raport ishte se Kosova ka numrin më të lartë të papunëve, pikërisht atyre që të rinjve të arsimuar. And the country is facing a serious brain drain. Dhe gjithashtu vendi po përballet gjithnjë më tepër me ikjen e trurit kombit.
The reason for this problem is very obvious. I mean, we don't need to be expert to realize what is the problem. Pra arsyet për këtë problem janë mjaft qarta, nuk është nevojë të jemi specialist për shqyrtuar këtë problem. So this activity and the whole project is an attempt to build a bridge between the academic world and the needs of the labor market. Pra ashtu si thash dhe më parë, ky projekt synon që ose më saktë një urlisje mes akademisë dhe përmbushjes së nevojave të tregut të punës. In Austria we say that certain sciences are Orchideenwissenschaft, orchideen science, like a flower science. Can you translate this? Orchidee, like flower. Pra dhe në Austri shpeshherë bëjmë një krahasim mes lules orkidea. Every country needs orchideen science. Pra çdo vend I duhet një orkide në fushën e shkencës. But if we as academic society are producing orchideen scientists only, then we have problem and then we will all face brain drain. Por nëse ne e lëm të lulen tojza vetëm në lëmin e akademisë dhe nuk e zhvillojmë më tej, atëherë do kërcënohemi dhe shpesh do përballemi me ikjen e trurit kombit. I would like to reiterate that Austria has been supporting Kosovo for the last 20 years in the education sector, in the higher education sector. Dua të theksoj që Austria ka dhënë një mbështetje të vazhdueshme Kosovës së paku 20 vitet e fundit në fushën e arsimit. Education is one of the best export products of Austria. Pra, arsimi është nga fushat ku Austria ka dhënë kontributin kryesor. And we are very happy that EU has recognized and we have now joining our forces together with the EU in the ALE 2 project. Dhe ne ky projekt sigurisht një nga Bashkimi Evropian dhe së bashku me këtë ne jemi duke I organizuar forcat që të dalin me sukses. Today, priorities of Austria in Kosovo are integration of Kosovo education sector into European higher education area. Pra, ditë e sotme Austria synon që ta integrojë sistemin arsimor të Kosovës and në also kuadër politikave të Bashkimit Evropian, pra të jetë në përputhje me politikat e Bashkimit Evropian. and also European research area. Gjithashtu dhe në fushën e hulumtimit. And in that aim, we support the relevant institutions in the quality assurance and accreditation process. Dhe gjithashtu ne japim kontribut edhe në institucionet që lidhen me sigurimin e cilësisë në arsimin e lartë, po ashtu dhe ato të akreditimit. And for that purpose, we provide a lot of administrative capacity support to the government, ministries, and all other relevant public institutions. Dhe për këtë arsye ne në mënyrë të vazhdueshme japim mbështetjen tonë një sër ose një gamë të gjerë institucionesh në Kosovë si ato ndihmojmë ato dhe me kapacitete administrative. And for that purpose, we are, as I mentioned, implementing ALE 2 project. Dhe pikërisht për këtë arsye ne jemi duke vënë në zbatim projektin LT. But also I would like to mention HERAS 2 project. Por gjithashtu do doja të theksoja HERAS 2 project. It's a higher education research and applied sciences plus project. Pra, një projekt I cili lidhet me hulumtimin në fushën e arsimit lartë. And also CAINT project. This is a quality, accountability, integrity and transparency in higher education in Kosovo project. Pra, një projekt I cili lidhet me nivelin e transparencës në arsimin e lartë në Kosovë. I would like to conclude my remark by saying, Do doja që përfundoja fjalimin tim duke thënë, by reiterating duke ritheksuar our continued commitment to support Kosovo in the education sector. Përreshëm për të ndihmuar Kosovën, si përkatësisht fushën e arsimit. Thank you very much for coming here today. Faleminderit për pjesëmarrjen tuaj ditën e sotme. I look very much forward meeting you all in person and having personal and professional cooperation with you in future. Pres nga ju që të kemi një
bashkëpunim të vazhdueshëm edhe në të ardhmen. Thank you for your attention. Faleminderit për vëmendjen. Director Horina, thank you very much. Faleminderit zonja Horina. And now I'm inviting Dr. Gojani to introduce us into the hard details of the cluster hub. Atëherë do doja t'ju njoftoja me zotin Gojani, i cili do shkruajë nën hollësi drejt këtij klasteri. Faleminderit zonja Heder. Thank you, Ms. Heder. Përshëndetje gjithëve. Hello everybody. Për arsye teknike, For technical unë do të reasons, ndalem në periudha të caktuara që të jap mundësinë për me përkthy, sepse do të provoj edhe me shkurtu pak edhe pjesë të kësaj, sepse të mos ju marr kohën e çmuar gjithë juve. Kështu që do të jemi kujdesshëm që të ndalem, ju keni përpara po ashtu të shkruar atë që do të them. Faleminderit atëherë për mirëkuptim. thank you everybody. I nderuar rektor profesor doktor Dear Demaj, Mr. Dema, i nderuar kryetar zoti Ameti, Mr. Mayor, kryetari i kryeqytetit, i nderuar kryetar i Odës Ekonomike të Kosovës zoti Dear Rukiqi, Head of Kosovo Chamber of Commerce, Mr. Rukiqi, i nderuar përfaqësuese e zyrës së BE-s zonja Franke, Dear Representative of EU Office in Kosovo, Mrs. Franke, i nderuar drejtoresh e ADA-s për Kosovë zonja Horina, Dear Mrs. Horina, i nderuar drejtuesi e ekipit projektit zonja Heder, Dear Team And- Leader of ALET Project, Mr. Heder, pritëm deri në fund të kry këta. I nderuar prorektore profesor Merita Berisha, i nderuar zonja Zaimi, të nderuar gjithë anëtarët e ekipit të ALE2, cilët punojmë së bashku, po ashtu edhe të gjithë partnerët nga agjenci zhvillimore, nga projekte tjera të cilët ne na përcjellin online. Ata që janë ekspert arsimit, nga drejtoritë komunale dhe nga gjithë institucionet tjera. okay, dear Mrs. Zaini, Program Manager, and dear all ALET team, dear representatives of development partners, agencies, directors, dear directors of municipalities, of education departments, dear school representatives, experts, distinguished guests, and remarkable guests following us online. Pjesa prezantimit tim do të paraqes 3 pjesë kryesore. Ajo është, do të thënë, ka të bëjë me kërkesën që ka ardhur nga Universiteti Qysh para 3 viteve nga rektori. Do të kemi me trendet në zhvillim të cluster hubit dhe të arsimit gjatë gjithë jetës në Evropë dhe koncepti propozuar për Prishtinën. Okay, so my presentation will be structured in the following main parts: background of the support of higher education, European VET, UN, the Austrian Development Cooperation, 20 years, LED 1 and LED 2 over 6 years, process, 3 years, request coming from as a vision and wisdom of the Rector Demai to place of UP and alma mater of all developments in Kosovo among leading universities of new initiatives towards innovative approach on education and training. And Okej. Atëherë, kërkesa ka ardhur nga rektori i Universitetit të Prishtinës para 3 viteve, si vazhdimësi e projekteve ALED-1, kur është përmbyll ALED-1, projekti ALED-1, ne kemi filluar me planifikimin për projektin ALED-2. Në atë kohë, ta them tash në shqip sepse vazhdojmë më tutje, në atë kohë rektori gjatë planifikimit të projektit ALED-2 ka kërkuar që intervenimi të jetë direkt në Universitetin e Prishtinës dhe në kuadër të intervenimeve përmes një vizioni të ri, përmes një qasje të re, të bëhen intervenime të atilla që do të ndihmojnë që Universiteti i Prishtinës, i cili është një alma mater i cili gjitha zhvillimeve në Kosovë, që fushës ekonomike, shkencore, shoqërore, të pri me një proces të ri, dhe më thonë në kuadër të qasjes së re në aftësim dhe në arsim. Për këtë ne e falenderojmë shumë rektorin. Sot ne pastaj, pas nisjes së punës së projektit, kemi filluar me njëherë të përgjigjim kërkesës tij dhe kemi themeluar një grup punues me nominimin e rektorit, të përbërë nga prorektoria Berisha, nga katër njësi akademike, nga prodekanët e njësive akademike, nga grupet e ekspertëve dhe kemi nisur një proces përbashkët të planifikimit dhe të përgjigjes ndaj kërkesës rektorit. So this incentive has been a request of the rector of Prishtina University, and due to this request,
we have succeeded to have a closer collaboration with our partners in establishment of this cluster hub, which is an additional step forward in strengthening the cooperation with other higher education institutions in Kosovo and consolidating cooperation with business community. Procesi filloi me ndërtim një konsenzusi të brendshëm në kuadër gjithë partnerëve që kanë marrë pjesë dhe me elaborimin apo eksplorimin e praktika më të mira të BE-s dhe zbatueshmërinë e tyre në Kosovë. Prandaj, përmes kësaj ne kemi zhvilluar edhe një analizë dhe një studim të thelluar lidhur me mundësitë që do të duhej të aplikoheshin në Universitetin e Prishtinës. This project has been carried out in compliance with the EU policy framework, and as a matter of fact, we have gathered all resources and allocated all funds to fulfill. Që ta shkurtoj për procesin, fjalimin, pjesën e intervenimit tim, projekti u përgjigj po ashtu me idenë e aplikimit tyre praktikave sipas parimit të spirales së trefishtë ose triple helix si quhet, si dhe të knowledge triangle, pra trekëndshit të dijes. Ideja ishte që përmes spirales trefisht ne propozojmë ide që bin akademinë, që sjellin bashk investimet publike ose qeverisjen publike dhe bizneset, pra komunitetin e biznesit. Okay, so the underlying purpose of this project, or let's say cluster hub or triple helix, was to interweave together academy, government, and the sector of business. Qëllimi i krejt kësaj ka ngritjen e cilësisë në arsim, arsim dhe aftësim. Dhe kjo natyrisht duke promovuar edhe konceptin e të mësuarit gjatë gjithë jetës. Okay, so it also fosters the concept of lifelong learning. Cilat janë trendet në Evropë? Cilat janë trendet sot në fushën e arsimit të lartë? E veçanërisht me fokus në fushën për cilën flasim sot. Të fundit në fushën e arsimit në BE, por edhe më gjerë, është që të mbështesin fuqishëm rolin e universiteteve në Evropën e dijes, si quhet, si koncept, pra në Knowledge Europe. Dhe po ashtu të mbështetet misioni i tretë i universiteteve, ose third mission i universiteteve, që është i njohur si universitete ndërmarrëse, ose në Shqipëri quhet si përmarrëse, pra që promovon ato që janë entrepreneurial universities. Okay, so the underlying purpose of this project is also to be in compliance with EU perspective, which supports, let's say, entrepreneurial universities. Universiteti i Prishtinës e beri një hap tillë përpara, dhe kjo jemi dëshmi edhe sot, duke mbështet praktikat më të mira të BE-s, natyrisht me përkrahjen edhe të vetë BE-s, pra dhe të vetë ADS të projektit ALED, këtu, si një model i bashkëpunimit strukturuar, pra model i bashkëpunimit të strukturuar, jo ad hoc, dhe më thonë, dhe të institucionalizuar përmes t'i klasteri, përmes kësaj qendre, e cila do të fillon me njësitë akademike, pari me ato 4 njësi me cilët ne kemi bashkëpunuar, me potencial të zgjerimit me temë të ardhmen, me kryeqytetin, edhe me komunitetin e biznesit përmes odës ekonomike të Kosovës, këtu të pranishëm.
pejtues për Industrinë 4.0, duke e rritur bashkëpunimin me ndërmarrjet, duke eksploruar potencialin e përsosmërisë, pra zhvillimit të mëtej mësimdhënies dhe mësimdhënies, për transfer teknologjive inovative në Universitetin e Prishtinës dhe të ndërmarrësisë si nivel lokal ashtu ndërkombëtar, duke e ndjekur trendet e BE-s dhe duke pozicionuar Universitetin e Prishtinës dhe Kosovën në hartën e trendeve globale në këtë fushë. Okay, so Cluster Hub will serve as a promoter of the 4.0 industry by enhancing systematic collaboration with enterprises, exploring potential for excellence in teaching, learning, innovative entrepreneurship, technology transfer on local and national level. In compliance with EU trends, positioning Kosovo in this way and its capital, Prishtina, on global map. Well, it's worth emphasizing that for every society, education serves as a driving motor. Pra, ta vazhdoj aty, për çdo shoqëri, edhe tani s'ban përjashtim, se arsimi i lartë është forcë shtyse për ndryshime pozitive dhe forcë prirëse. Prandaj këtu vjen shprehje edhe vetë vizioni i rektorit, i cili ka shtyp para këtë që të jetë prirë se Universiteti i Prishtinës, universiteti më i madh dhe më me përvojë, duke shërbyer si një fanar i dijes dhe duke shërbyer po ashtu si përhapës i dijes. Dhe ky qëllimi i kësaj qasje inovative, pra që të shërbej si një institucion, si një qendër që promovon, zhvillon dhe përhap dijen gjithmonë në bashkëpunim me partnerët, bashkëpunim me bizneset, bashkëpunim me tregun e punës, duke promovuar po ashtu edhe rrugën ndaj një shoqërie digjitale, dhe të hapemi ndaj të arriturat një shoqërie digjitale për të ardhmen. Zhvillimet e fundit, nivele globale, po ashtu tregojnë edhe rolin edhe të qyteteve në bashkëpunim, zbashku me bizneset, në qasje dhe mbështetje novatore për universitetet, por po ashtu edhe në mbështetje për bizneset. Prandaj, vetë prezenca gjithve na shtyn drejt zhvillimit edhe të qyteteve inteligjente, ose ajo që quhen smart cities, dhe me tutje edhe ndaj hapjes për smart societies ose shoqëri të zgjuara, përmes bizneseve të zgjuara dhe përmes shërbimeve dhe prodhimeve që janë në harmoni me nevojat e qytetarit. Okay, so it's worth emphasizing that for every society, higher education is a driving force which brings forth a positive change in all levels and forms of education, and as a matter of fact, it supports the principle of accumulating knowledge and its dissemination or distribution. And this is the purpose of the innovative setting proposed through functional and applicable model, Cluster Hub, for University of Prishtina, with entering the doors towards digital society. Due to the latest developments at global level shows that leading role of cities in building and endorsing innovative structures and universities and cities goes in relevance to building smart cities and a smart society. Prandaj modeli propozuar, kalojmë në modelin e propozuar, pra, në këtë aspekt, pra, është i bazuar sparin e partneritet dhe roli gjithë partnerëve është vendimtar. Si model që ne thamë me propozimin, me emrin që është propozuar si UP4Comp, është rezultati i procesit gjatë punës së bashkët. Zota përsërisë si janë bërë institucionet dhe si është zhvilluar komplet procesi me atë që e thamë. Por një duhet ta them që ne kemi shfrytzuar përvojat më të mira dhe të ekspertëve më të mirë edhe ndërkombëtar edhe vendor. Prandaj e munduar që propozimi të jetë i aplikueshëm për vendin këtu. Çështja tjetër është që zhvillimet e fundit përgatitet për ajo që quhen specializime inteligjente ose smart specialization dhe përgatitet për industrinë 4.0 na kanë nxjerrë edhe ne para sfidës, na ka paraqitur për një bashkëpunim të ngushtë strukturuar midis institucioneve të arsimit të lartë dhe biznesit, sektorit qeveritar, dhe UP-ja në këtë rast institucioni më i madh ka marrë përgjegjësinë për të shtyr para këtë cluster hub. Prandaj kjo do të hap mundësi të reja për partnerët e tij dhe për thithjen më të mirë edhe të fondeve të BE-s, pra për UP-n dhe për partnerët, po ashtu edhe për programet zhvillimore që janë, duke i kontribuar edhe zhvillimit ekonomik dhe shoqëror të bazuar në dije, të bazuar në njohuri, pra një
zhvillim i qëllimshëm në përputhje me New Skills Agenda ose agendën e re të aftësive, e cila veç është aprovuar në korrektivitje në kuadër të BE-s, edhe si qelës për të hyrë në programet e reja, programet ekzistuese të BE-s, e që janë IPA 3, Erasmus, Horizon, COSME, AID, RIS, Natura, Fondi i Gjelbërt Evropian, Fondi i Arshëm i Zhvillimit Rajonal Qyteteve, e tjera tjera. Ky cluster hub na mundson që krahas mrena punës që bën brenda me njësitë akademike, po ashtu të aplikoj dhe të rrisë mundësit e thithjes fondeve dhe kapacitetet absorbuese, edhe të Universitetit Prishtinës, po edhe shoqërisë tonë, për edhe të vetë kryeqytetit dhe të bizneseve tona në të mirë të zhvillimit. Okay, so the proposed model of a cluster hub is a result of structured processes with a led project and is highly beneficiary for all institutions. Final proposal on a cluster hub model was developed as a result of a wide range of series of meetings and with experts discussing about aspects related to building on new good practices. Well, the latest developments are in relevance to smart specializations and Industry 4. Strategy highlights a strong structured cooperation between higher education institutions and urban agglomeration, building further on a smart city approach. Cluster Hub will open new opportunities to UP, University of Prishtina and its partners for better absorption of EU funds and the development programs contributing to knowledge based on economic and social developments of Kosovo in relevance to new skills, Agenda 2020 and digital agendas such as Erasmus+, Horizon, COSME, IET, RIS, Natura, Green Fund and Future Regional Development Fund. E kalon një pjesë pastaj, se do të kalon faqe ta shkurtoj. Prandaj kjo qendër ose novatore, ky cluster UP4Com do të shërbejë si strukturë përgjegjëse edhe për komunikim më të mirë me aktorët e tjerë të interesuar, që do të jenë edhe përmes qeverisë qendrore dhe lokale, jo vetëm domethënë në këtë të kryeqytetit, por edhe me tutje, edhe me nivelin qendror, me komunitetin e biznesit, po ashtu do t'ju shërbejë arsimit dhe aftësimit profesional, shkollave, përgatitjen e kuadrove dhe përditësimit të shkallësive tyre dhe gjitha institucioneve tjera të arsimit lartë dhe do të jetë edhe një model për universitetet të tjera në vendin tonë, por edhe më gjerë. Prandaj Kosova me Universitetin e Prishtinës, me bizneset e veta dhe me kryeqytetin e saj pozicionohen në hartën e BE-s si zhvillues inteligjent dhe si vizionar në fushën e zhvillimit të ekonomisë bazuar në dije. Modeli rend dakord i klosterit mbështetet nga menaxhmenti i UP-s dhe është i krahasueshëm me ato praktika që përmendëm më herët, do të shkurtoj edhe këtë pjesë, mirë po me rëndësi është që kjo do të rrisë mundësitë për konkurrencë dhe pozicionim më të mirë në fushën e projekteve dhe të konkurrencës së projekteve në kuadër të mekanizmave që i përmenda. Si përfundim, krijimi i këtij klasteri është një hap shtesë ose një hap përpara në forcimin e bashkëpunimit edhe me institucione të tjera të arsimit lart, edhe në konsolidim bashkëpunimit me komunitetin e biznesit, por është edhe qasje inovative për të ndihmuar në pozicionim më të mirë të Kosovës edhe në hapësirën evropiane të arsimit lart, aty ku ende ne jemi ata të cilët çalojmë në raport me të tjerët. Prandaj sot jemi këtu për të vënë në praktikë dhe memorandumi i mirëkuptimit është një zotim i fortë për të përkrahur këtë qasje dhe për të krahur këtë qasje novative për të ardhmen e Universitetit Prishtinës. Okay, so the establishment of Cluster Hub is an additional step forward strengthening the collaboration with higher education institutions within Kosovo and further collaboration with the business community as a whole. Well, in this regard, the proposed innovative and efficient structure is necessary to assure for Kosovo, let's say, equal positioning with other countries in region within the framework of EHEA. Prandaj, në shkrimi i sotëm është një zotim i fuqishëm i këtyre partnerëve nënshkrues, por po ashtu hap derën që për themelimin edhe zyrtarisht domethënë në muajt në vjerim dhe funksionalizimin të qendrës UP4Com. Prandaj, unë mendoj se përmbyllja e mandatit të rektorit me një të arritur të tillë është një garanci shumë e mirë edhe për të ardhmen e universitetit
të ardhmen suksesshme të Universitetit Prishtinës, prandaj rektor ne ju falenderojmë. Po ashtu, përkrahja aq e madhe që ka ardhur më njëherë nga kryetari i Prishtinës, po edhe nga kryetari i Odës Ekonomike, janë garanca shtesë që kjo qendër dhe ky institucion do të jetë i suksesshëm në të ardhmen. Unë ju falenderoj gjithëve. Atëherë më lejoni që të ftoj rektorin e UP-s që ta marr fjalën. Okay, today we are putting into practice the cluster hub UP4Com with the following actions. And within the framework of this Memorandum of Understanding, I avail from opportunity to thank once more Rector of Prishtina University, Mayor of Prishtina, Mr. Shpendameti, and Head of Commerce, Chamber of Kosovo. Faleminderit Anton për gjitha këto të dhëna që më lehtësove dhe punën mu që t'jem pak më i shkurt. Okay, thank you for all your discussions and what you elaborated up to now. I nderuar kryetar Ahmeti, kryetar Rukiqi, prorektore Koqina Iberisha, zonja Heder, Franke, Horina, zoti Gojani, gjithë ju të pranishëm dhe antarët e alledysht. Okay, first of all, I would like to thank all participants, in particular Mr. Shpendameti, the head of Kosovo Chamber of Commerce, Mr. Rukiqi, and all other participants. Ju dëshiroj të gjithëve mirëseardhje në emër të Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina. Jam shumë i lumtur që marr pjesë në nënshkrimin e këtij memorandumi ndërmjet 3 institucioneve tona shumë rëndësi. I avail from opportunity to welcome you in University of Prishtina, and therefore I'm pleased to be in front of you. In this to put into practice this memorandum of understanding. Siç e thanë parafolësit, ky memorandum ka përfitime shumë dimensionale, por mbi të gjitha e ka në fokus harmonizimin e mësimdhënies, ulëmtimeve shkencore me punën praktike. Okay, so as it was said before from the former speakers, the underlying purpose of this project is to interweave or let's say combine academia, industry, so to be in compliance with the needs of the labor market. Njëri nga fokuset dhe prioritetet e mia gjatë këtij mandati 4 vjeçar e gjysmë ka qenë puna praktike. The main goals of our practical work that took place in the past 4 years was practical work. Në këtë funksion kemi nënshkruar shumë marrëveshje me shumë institucione, me shumë kompani private, në mënyrë që ta bëjmë transformimin e këtij universiteti nga një universitet që kanë qenë edhe universitetet e ish sistemit socialist të bazuar në teori, në një universitet të bazuar në praktik, në biznes, në industri, në ndërtimin e vlerave themelore për të rritan e mbi të gjitha duke krijuar ata si lider të së ardhmes. In line with this, we have created the preconditions and we have signed lots of agreements, whether with the private sector, with the other relevant institutions, in order to have the University of Prishtina be education-based and practical learning-based. Kemi themeluar shumë qendra dhe zyra në këtë qëllim, për këtë qëllim. Dhe në mesin atyre kemi një qendër të inovacionit, një tjetër është në themelim e tjetër, po do kemi edhe tretën. E përgjigja ime është që nëse mundemi edhe 10 qendra të inovacionit të themelojmë, Kosova dhe Universiteti i Prishtinës ka shumë nevojë. Constantly working in this regard, we have created lots of hubs and lots of innovation centers. We're talking about 1, 2 is on the way, as well as a third one. However, why not have minimum of 10 innovation centers, which are quite beneficial for the educational system in Kosovo? Kosova ka humbur shumë kohë.
themelimi i këtyre qendrave, bashkëpunimi me partnerët, me miqtanë ndërkombëtar, do të na ndihmojë që ta plotësojmë atë vakum dhe themelimi i kësaj qendre tash, qendrës që po e quajmë Cluster Hub UP for Camp, është edhe një shtyllë tjetër që do të na ndihmon që diplomuarit tanë të kenë ide. Diplomuarit tanë të jenë kreativ, të jenë lider, ta ndrojmë atë mentalitetin e pritjes nga tjerët, ose tha tikis së trurit që ta shohin interesin këtu në Kosovë dhe të bëjmë ndryshimet pozitive që ky vend i ka shumë të nevojshme. In the past, Kosovo has lost lots of time. I believe it is the time now to strengthen the cooperation with lots of institutions, donors, and organizations in order to have a more sustainable educational system in Kosovo, and as Ms. Horina reiterated, to prevent the escape of the brain from Kosovo. Përfaqësuesja e programit ALED rretha një gjë që është paraqitja e saj publike. Unë pendoj me ju, kjo është paraqitja ime e fundit, sepse më kanë ngelur edhe 3 ditë si rektor, mirë po nuk ka më kënaqësi të madhe që mandati im të mbyllet me themelimin e një qendre për mësimin tërjetësor, sepse po jetojmë në një jetë ku zhvillimet tekniko-teknologjike janë aq të shpejta sa që vështirë me përcjell, por ndërtimi i shkatësive do të ndihmoj në veçanti mësimit tërjetësor që këto ndryshime të përcillen. As Ms. Horina stipulated in her valuable speech, it was her first appearance regarding the education in Kosovo. However, sadly to say, it is my last appearance in the media from the position of the rector of the University of Prishtina. However, though, there is no greater pleasure for me than to conclude this ceremony or this speech by stressing out the importance of establishing the cluster hub, which will greatly emphasize and contribute to the lifelong learning which we have strongly strived to achieve so far. Nuk e di a ka qenë rast, ndoshta edhe ka qenë, po për mua është një mrekulli e vogël që sot në këtë ditë përmbyllëse të mandatit tim ta kemi edhe një rast mirë si ky, ta nënshkruaj një marrëveshje me 3 institucione përmes miqve partnerëve tanë austriak, që unë po shfrytëzoj edhe rastin edhe në fjalën time sot falenderuese, kam falenderuar të gjithë partnerët ndërkombëtar, po ashtu rast i shkëlqyeshëm të shfrytëzoj rastin që nga zemra t'i falenderoj të gjithë, sepse kanë qenë partner, kanë qenë bashkëpunëtor të mi gjatë këtij rrugtimi 4 vjeçar që ta bëjmë stabilizimin e Universitetit të Prishtinës, standardizimin e standarde, sistem funksional dhe transformimin e tij. Mbi të gjitha duhet përmendën që qeveria austriake ka ndihmuar shumë, ka investuar shumë në arsim, e investimi në arsim s'është asgjë tjetër vetëm investimin të ardhmen, po më vjen keq që rezultatet nuk shihen më njëherë, po do shihen. Faleminderit shumë dhe uroj që të kaloni sa më mirë. I very much value this opportunity that has been given to me in this position. However, I would consider this to be a kind of miracle when I will be able to sign this valuable agreement made possible by our Austrian friends. I would like also to emphasize and use this opportunity to thank all our partners and colleagues and friends that were along with me for the past 4 years, and they have made lots of things and lots of challenges possible, and we are now pursuing the path towards standardizing and transformation of education in Kosovo. One more thing I would like to stress out and emphasize is that the government of Austria has
has invested lots of efforts and lots of funding in the development of educational system in Kosovo. And the European Union, I'm sorry. And European Union and the Austria. Fjallën kryetarit të kryqëtetit, zotit Shpenda Ahmeti, kryetari Fondani. Të nderuar të pranishëm, zonja Heder, zonja Horina, rektor Dema, Berat, Anton, gjithë ju. Pranishëm vjen shumë mirë që jemi mbledhur sot këtu, në me të vërtetë ta mbaj shkurt. Mas pari dua ta shfrytëzoj rastin që ta falenderoj rektorin për punën dhe kontributin që ka dhënë për Universitetin e Prishtinës. Nuk e kisha ditë që dita e fundit bashkë sot. Po më vjen mirë që e nënshkruhet që nuk pe dia e ki bosi në politik, kur thojnë Betmerim do këtë ka thonë hynë si hero, po najte gjatë ki me dalë që i kesh thojnë, kështu që du të me ditë edhe kur me lonë. Do thënë 2 mandate, do thënë 1, po vjen shumë mirë rektor që kemi pas rastin me bashkëpunu, edhe kësaj radhe. Unë veç du ta thëmë shkurt, papunësia nuk është thjesht veç përqindje e njerëzve të cilët janë të papunë. Papunësia ka të bëj edhe me faktin që njerëz të cilët kërkojnë punën i kanë aftësit për ta gjetur vendin e punës. Më falë se harova që... Distinguished guests, Ms. Farina, Ms. Heder, Mr. Rikici, Mr. Anton and other invited guests. Rector Dema, thank you so much for your kind and valuable contribution in the past. I certainly didn't know that this was your last day in the office. And I can just say that I'm thrilled to have been able to cooperate with you in the past years, and I'm very excited. And this is a very special moment to be able to sign this agreement with you. In short, I would just start my speech by saying that unemployment is not about people who cannot find jobs. However, unemployment is about people who do not have or are in seeking of the relevant skills and education in order to find the job. I will, maybe in English it's better, because everybody here understands. So, structural unemployment and mismatch of skills is a key problem for countries like ours. Rarely would you find a place where you see so many people looking for jobs and so many companies complaining that they cannot find the right people. So maybe we are doing it wrong, and of course it's an ideological thing, because there are certainly opinions to the left and to the right whether the state has a role in telling people what to study. But in countries like ours, where unemployment can be anywhere between 25 and 35% and seasonal unemployment, I think that it's absolutely necessary that we try to build skills that are needed by the market. In this case, the project, and when I first heard about it, because maybe it's unnatural just to say Municipality of Prishtina, we always supported projects like this. In the municipality, we have a high school program where we try to match companies with the schools in trying to develop skills in the last years of studies in order for the people to find a job, especially for the ones who do not wish to study. And now this opportunity for us to support in any way we can a project that tries to build skills for people that match the market needs. I don't know the effect of this. At the end of the day, we might have employed maybe 10 people, maybe 1,000, maybe 10,000, but we would employ more than what we have today. Therefore, it's my great pleasure that the City of Prishtina will host this. Certainly, we do not want to limit this only to the City of Prishtina, and obviously it's not limited to the citizens and people from Prishtina, but we will try to do our best to help support this project. Thank you very much. Faleminderit kryetar. Ta shtojmë kryetarin e Odës Ekonomike, zotin Berat Rukici. Faleminderit Anton.
Ë, Gjithë përshëndeten, për shkak se jam I fundit e kam edhe përgjegjësinë me majtë shkurt, edhe ti përmbajmë agjendës. Pra nuk do t'hy veç e veç, po e kam për obligim ta përshëndes dhe ta falenderoj rektorin I cili ka qenë jashtëzakonisht interesuar në krejt këto vitet mandatit, pavarësisht sfidave të brendshme të universitetit, që ta gjenë një mënyrë që ta lidhë universitetin sa më shumë me sektorin privat. Dear guests, being the last person on the panel to have the speech, I will be short. It is my great pleasure to have worked and to congratulate Rector Dema, that despite many challenges that the University of Prishtina has faced, he has managed to increase the cooperation between the university and the private sector. Njëtën kohë është e lehtë me pas partner në këtë projekt dhe kryetarin, po në komunën e Prishtinës, në këtë rast kryetarin Shpendin, I cili edhe në këto ditë më të vështira kur ka zëra të pakt që mundohen me përkra sektorin privat, prap se prap është jashtëzakonisht I zëshëm. I would also like to thank Mayor of Pristina, Mr. Shment Ahmeti, for his valuable contribution. Even despite the hard times that the city has faced, or Kosovo has faced, he has still found the energy and the willingness to support the private sector of Pristina. Është shumë rëndësi që kemi eksperiencën austriake, që është eksperjenca më e mirë e bashkëpunimit mes edukimit dhe sektorit edukimit dhe sektorit privat. Dhe kjo do të na ndihmojë shumë që ta kemi një sukses edhe në projektin tonë. It is with great importance that we have the Austrian cooperation, where they have provided significant contribution to the education and private sector. Do ta mbylli pjesën time, domethënë me zotimin që ne do të jemi jashtëzakonisht të hapur që të arrijmë sa më shumë që të krijojmë ura mes pjesës së edukimit, pjesës së qeverisjes, në këtë rast qeverisjes lokale dhe sektorit privat, në mënyrë që të mrijmë atë që e kemi jashtëzakonisht problem, të kemi jo vetëm fuqi punëtore të kualifikuar, cilët zyrtarisht janë të kualifikuar, se marrin diploma dhe certifikata, po fuqi punëtore të shkallët, në mënyrë që ta shfrytëzojmë një ndër avantazhet e vetme që mund ta kemi pra rinin, edhe fuqinë punëtore jashtëzakonisht dinamike, po që normal ka nevojë për shkallësi, për me qenë konkurruese edhe brenda tregut tonë, po edhe në tregje tjera. I would like to conclude by presenting and providing my and our commitment to reach as much as possible by building bridges in order to achieve what we require the most. We're talking about the skilled labor, which can be competitive in the country as well as in the international markets. Uroj që mos mbetet vetëm dokumenti I nënshkruar, po ta jetësojmë dhe ta bëjmë në funksion të zhvillimit ekonomik të vendit. I certainly hope that this will not remain just a signed document, a piece of paper, but however we will do the utmost in order to make it happen. Thank you very much. Danke schön. Dear leaders, dear visionaries, thank you very much for your commitment, and I'm kindly asking you now that three of you sign the Memorandum of Understanding, and this is a first step towards the turning challenges into opportunities. Thank you.
Thank you, All Ariel. smile underneath the mask. Yeah, okay. Thank you. Thank you. Very much. Thank you very much once more. Thank you. Thank you very Thank you. Here for you. much. Verdade, Thank you. Reitor, por favor.